Kryeministri Republikës o Kosovës Albin Kurti takoi së gjatë ditës së paradites shefin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, njëherësh përfaqësuesin special të BE-s, Tomáš Szunyog. Sulmi terrorist, paramilitar dhe kriminal 24 shtatorit ndaj Policisë së Kosovës, hetimet që po zhvillohen rreth synimeve dhe autorët të këtij sulmi, procesi i Berlinit në prag të samitit të radhës dhe përgatitjet e raportit të vendit ishin temat kyçe të bisedës në takimin e sotëm. Ambasadori shprehu edhe një herë ngushëllime kryeministrit, familjes Bunjaku dhe popullit të Kosovës për eroin e Kosovës Afrim Bunjaku, rreshtjerin e policisë, i cili ra në detyrë në mbrojtje të rendit, ligjshmërisë, kushtetueshmërisë, sovranitetit shtetëror dhe integritetit territorial. Ambasadori më tej njoftoi kryeministrin Kurti për përgatitjet që Komisioni Evropian është duke i bërë për finalizimin e raportit të vendit për 2023, i cili pritet të miratohet në pjesën e parë të muajit nëntor.